Shqiptarët shpenzojnë pjesën më të madhe të të ardhurave të tyre vetëm për të ushqyer. Organizata Botërore e Ushqimit ka përllogaritur se një personi në vendin ton i duhet të harxhojë 4.4 dollar në ditë për ushqim që të plotësojë nevojat e një diete normale. Kjo bën që Shqipëria të renditet e para në rajon dhe 28-a në nivel global për kostot e larta të dietës ushqimore ditore. Jamaika është vendi i parë në botë për kostot më të larta të jetesës, me 7.7 dollar për person, ndërsa Britania e Madhe ka koston më të ulët me vetëm 2 dollar për person në ditë. Sipas ekspertëve, indeksi i kostos së dietës ushqimore në Shqipëri është i lartë për shkak të pagave të ulta dhe çmimeve të larta, që në disa produkte janë edhe më të larta se në vendet e Bashkimit Evropian. Çmimet e ushqimeve në Shqipëri janë sa 83.7% e mesatare së Bashkimit Evropian, e treta më e shtrenjtë në rajon, pas Serbisë me 89.7% dhe Malit të Zi me 85.8%. Më të lirat në rajon janë çmimet në Maqedoninë e Veriut me 68.2% të mesatare së Bashkimit Evropian.